prit më. Zoti më. Sar. I keno bërë gjithë vetëm erish atje. Ta kam bërë pak me grima të xhaketën Oriola. Po do ta pastrojmë me ndonjë nga ato larësit e fytyrës. Ja, mundi më ashtu se si. Nga ato larësit e fytyrës ta pastrojmë xhaketën, s'ta kam bërë të qafa pak kis me kasht. Po, un brenda erdha po rria brenda, se edhe me xhaketën nuk rria dot. Atëherë. Çfarë do dalin? S'ka problem, le dalin. Le dalin, më mirë, se edhe kam qef me ja para ndaluar. Ata thosh se ata mbaroi logjikën time? Po, sigurt ta mbaroi shumë mirë. Isha atje. Isha atje. U tha në grup. Ti e hape si tem, e hape, nuk e di se në çfarë mënyrë e hape, ti e hape si tem. Tema isha hapur gjatë para se ta thojë ti publikisht, sepse ai kishte gjithë ditën, atë ditë, më thoshte. Dhe gazi. Kishte gjithë ditën dhe ti nuk di asgjë. Ka 3 ditë që kur e kanë tërhequr këtë gocën në grupin e tyre, grupin, le të themi qëndrimin më shumë bashkë se sa ne të tjerët, që thoshte, Vesa, Vesa, Vesa. Pra, emri Vesa ishte futur në treg. Ka qenë i fundit që u përmend, po. Po në syrë në syrë të tu. Ku do një medalë, unë njërë, ku do një medalë? I lutëm, në imbaroni pak se unë jam out, a i është out, ne në përrim këtë të shirë. Fundoj logik. Vjen, a ishe tje ditë atje, me ata, jo si ishe. Po ishe, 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 kjo 8 voto? Në 8, 7, 8, sa kishte? Sa kishte sot? Kishte 2 fishe. Kjo nuk ka lidhje fare në kohën që ti u bëra. Dhe kishim 3 veta ne, dhe kishim 20 kundër që nuk e dinim. Karta e vllajt të madh për të ndihmuar njëri tjetrin në punën e shtëpisë është shumë e bukur për etikën tonë, edhe mënyrën se si sillemi njëri me tjetrin, njëri me tjetrin. Po, në punën e shtëpisë kemi mundësi që të jemi të pastër, ndoshta jo shumë brenda sepse edhe mund të kemi ngjarje që nuk na pëlqejnë tek tjetri, por të pastër jashtë. Pse u përdor kjo karta? Për kësaj vajzë. Për lider, e kemi parë në njërë guzhjen? Jo. Unë nuk votoj një njëri që se shofë njërë guzhjen. E kemi parë në njërë lavanderi? Jo. E kemi parë njëherë duke larë pjata, e kemi parë njëherë duke larë tek make-upet, dhe tani duke marshishet e birave dhe tavlat e cigareve i quar tek lava pjata e oborët. Kush janë avantajet dhe cili është probabiliteti që të zgjidhet lider i shtëpisë me kaq pak gjëra? Për mua nuk ekziston. Lideri është një lider rastësisht. Nga njerëzit që duan, nga njerëzit që duan ta kenë. Unë nuk e pash si rastësore këtë gjë. Po mirë, edhe sikur ti, edhe sikur mos ti, edhe sikur ti jetë kështu. Okej. Mua më shqetën një gjë që në qofë se këto janë bërë grup, kështu funksionojnë dhe pa tjetër dhe ta bëjnë qarë dojë. Po ku është problemi këtu që u vendosa e lider? Edhe avantazhe. Okej, është e paramenduar, okej, janë bërë grup, okej, janë manipuluar shtatë veta. Po, është dakord, po nuk është ka qirë shqetësu se sa ti po e bërë. Ata nuk e pranuan. Jo, po nuk mendojnë që është manipulime, është dëshirë. Është dëshirë që duan ata. Është dëshirë. Por edhe strategji dhe çdo gjë në tjetër. Duhet të ofendojnë. Lisa, vriteni pak më. E kanë afër më. E kanë të afërt atë. Po mirë, ti që i bëjë ti ti lë një detyrë për lider, po të më pesësh mua për lider. Lë një detyrë shtëpi dhe ma thoni përgjigjen nesër. Ju ta themi vetë tani. Jo, jo. Duhet ta mendoni pak. Jo, mësë. Pasaj Vesa... Po, detyrë shtëpi e merë dhe përshë. Tash i digjo, shi qarë një të bërë. Edukatorja me... Gjo, fësa ta për bëjnë grupi. Nuk e thash në Vesa, sa unë agjim ko me ju pa fund. Elisa, unë ty të kam gjatë, kam zemër, të kam gjitha. Kjo tash i po bënd të kundër të natyre, po vjen... Realisht, unë të kam shpirë dhe ti e di shumë. Po çfarë po bëjë mërë? Ti po vjen dhe po mbledh gjëja grupin tatë më këtë grupin ti e mund? Po, që është mëra Vesa. Që është po, që është kjo? Unë jam e lutur. Unë s'po fshihem fare në këtë gjë. Dakord, më unë zero. Unë kuptoj, po ti... Po lere, punë e madhe, ajo goca ka të drejtën të jepë punësia. E kam zgjedhur banorët me dëshirë dhe vullnet të lirë dhe të plot. Dhe në fund ditës ajo nuk që. Asta e preferume, asta e gjë që ti të qetësohesh. Po shumë mirë më le të influencojnë se lider janë datë veç detyrat e shtëpisë se na e prut. Ai bile nuk është ashtu. Jo, jo, është rasti të kundër vetëm detyrat e shtëpisë. Jo, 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 a thua rasti edhe pa avantazhin. Unë për çfarë po e bëj këtë? Se mos blas fare, bëni çfarë doni. Po pra, se pranë po ma biti. Ai unë nesër zguxon fare me Martmus, un kam gjërat e mia për të. Po se po ke fare dhe se respektoj lider, se sot më mund të më manipuloj. Jo, jo, e pra, jo po më vjen nat mua për të. Po çari nat, se është vetëm lider ajo. E ke kot. E ke kot le. Po janë shumë mor. A shoh mund të. Po ta shohësh vetë nominim tek për tek me mua nga ata ke për ta parë dhe do vish të më thosh. A për këtë jam dakord. Kaq, rregull se po ma flasët gojën.
Unë e thash në mënime, e thash, por këtë dëgjoj, ka që po të them, kur ta shoh për tek për tek. Këtë ta thash për ata që po përpiqen. Po nuk është ta, ja, si nuk ja si një për tek. Njerëzit e suportojnë ata. Ka sytë mbarë, njerëzit e suportojnë. Nuk lejohet bësh kombinime edhe dile me nominimet. Dhe këtu shive çdo gjë. E thash që fillim, po nuk ka për ta leju. Por e bëjnë në rrjeshta, more, e bëjnë pas zëmëre. Po pse ti kujto se këto produksionin nuk e shef? Jo, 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 shifet. Po e prate ka për t'ja ndjerë. Po, Elisa, kjo shifet. Dhe shumë aty prishet gjë edhe nuk lejohet. Produksioni nuk bën dhjë. Unë gjë e parë që thash është nuk më shetëson kjo, më shetëson në minimi. Po këtë pra për të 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 edhe ka shkjo ishte, shqyrë zotit. Se po i bia këshu, për të dele atje. Jo, jam dakord me ty. Por që këtu shqyrë dhe dhe gjithë. Ka, pra dhe mi ashe dhe ty, shetë nesër. Ja ta thash edhe ty, pak me herë. Ja thash Elisa, gjithë të rrezikojnë, të gjithë si që rrezikoj me herën e shkuar dhe i ku onë që pa i di. Kur ti bën kombinime, sa që 43, bigjë një onë se do grupi. Gupton se këtu duhet të kemi një arkë. Jo, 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 direkt të mora të thasë një e votove. Unë kam ministrë shumë dhe më nërë të kundër. Që e votove ti vërtet? Preta, kod me të pytë, për që e votove? Pa tjetër, ma, e ke parë në njërë gushinje? Për darjes administrative? Që është punëtore, a është punëtore. Për darjes administrative, se gjithë e ke... A është punëtore, a është që ka nuk e heqim. Për darjes administrative, si ishe rasti këtë rast? Nuk e di, po që është vajzë punëtore, vajzë punëtore. A ishe prezente ti me Ledion? E kuptuan. A u cek në ndonjë një moment që doni të më bëllit jo, e kam thënë që vidim. Po e pas kam kuptuar. Shumë ishim aty, e hapa këtë ten, me vendosëm që duhet tjetë liderja femër, vinte dhe Ilisa thoshe le tjetë mashkull e bla bla bla, fundi që vesa, ne me, ata tha një herë arta, i herë rikja, i herë shumë. Dy vjeqe, ata kishin gjithë, ata kishin tre ditë që tu një vitë, në mendimin tim. O, Eriola, në ati bërë një gabim, në mosin bërë gabim, që Albi tha e mërin tim, duhet ta kuptoje që luaj për avantajë, aty jo vetëm për lider. Prit, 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 një mbjë. Jo, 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 i sekundë se më tha bërë një gabim. Për mendimin tim, ti e ke tatë e bëqa të duash. Një minut, në mënyrë strategjike flasë, flasë për strategji. Po më lërë pra të flasë. Unë strategjis kam se bëjmë asë një një se nuk jam pjesë asë i grupin. Nuk jam pjesë asë i grupin. Dë, ka njërë se...